Sa ma shumë që i afrohemi finales, qaq ma shumë rriten spekulimet, kishe kena informacione, kishe pe dina, kishe në fakt është kon problematike edhe ty i ditë votat me ditë kush po kalon e kush s'po kalon në finale e lere mo me ditë fitusin. Mirë po, çka po don publiku? Pra, podiumi i publikut është mes Mateos edhe Selinës për aq sa jena aty mujt me mbledh nëpër polle informacionet e faqja menaxheri.net e polle të ndryshme e kështu me radhë. Pra i publikut në kuptimin e asajna çka publiku dëshiron. Pastaj, për vota, po është e vërtetë që Mateo momentalisht është kokë me kokë me Selinën dhe numri është tepër i vogël që i ndan cili o nishi edhe cili o dyshi. A ka me kon Mateo në podium me aq sa muj me mbledh informacione se janë shumë hermetikisht mbyllur Top Channeli, nuk muj mi thonë po. Besoj që do t'jetë mes Mirit dhe Selinës, por do doja që t'ishte mes Selinës dhe Mateos.